Kjo fund vere në Durrës ka shënuar dhe një ngjarje artistike, prezantimin e një libri të ri. Botës së letërsisë shqipe në qytet i shtohet romani i Griselda Doçit, vajzës së apasionuar pas letërsisë dhe artit të shkruarit. Romancierja më e re Griselda Doçi promovoi romanin e saj të parë të titulluar Zana e Malit. Në sallën e promovimit të librit që shtëpia botuese Print 2M hapi për lexuesit, u zhvillua aktiviteti. Miqtë të librit në qytet, emra të njohur të letërsisë së Durrësit dhe miqtë të autores u bën bashkë në këtë prezantim. Në këtë promovim, emra si Fatmir Minguli, Shpendi Topollaji, Merita Kuçi, Pol Milo, në fjalën e tyre nxorën në pa vlerat e këtij romani të ri. Dërsa, vet autoria u shpreh rreth ndjesive që shtyn për realizimin e këtij botimi të parë, që duket se nuk do të jetë i fundit. Letërsia është adhurimi. Informacionet e mia, jetesa aktuale, sociale, dëshirat për të përmirësuar gjendjen, më kanë shtyrë që të shkruaj për zanën e malit. Zana është personifikimi i një vajze që do të bëjë ndryshime për përmirëshenjen e jetesës në vend. Dhe librin më shumë e kam shkruar për të dhënë një mesazh që gjithë secila nga ne, çdo vajzë, çdo femër të ketë një zanë brenda vetes, sepse vetëm kështu të gjitha bashkë mund të përmirësojmë realisht vendin tonë dhe shoqërinë tonë. Duke marrë shkas nga promovimi im i parë, nga vlerësime që kam marrë nga autor dhe shkrimtarët e tjerë, më dha një frymëzim të madh dhe pse jo, si një zanë mali do shkruaj edhe romanet e tjera. Emocioni dhe takimit dhe interpretimi i disa fragmenteve nga libri interpretuar nga aktori Gjergj Doçi. Qershia ambitor të këtij aktiviteti ishte se autoria në ditën e promovimit të librit festoi dhe 27 vjetorin e lindjes së saj.